Nuk më rrohet kari hiç kush e ka qit, ta qi kush doj nuk më ha kari hiç. Kush me këdo që të ketë shku na nesër i thoja e marr për nuse, i t'ja u fut gjithëve. Tak, ju që e keni qi ja hani karin, ja u fus gjithëve, ja u marr. Aq pjesë me jam. A kuptut? A kuptut me këtë keni të bëni? Snipe, dikush snipe. O Arush, shive motrën Arush. Je tu na ul, tu na fli qytetin o Arush. Po s'ja vlen more, se s'kam njerëz, s'më gjun kush, janë kërnaca. A ku është ky PNX me ti moj aja, mos më thuj më futu ame ti moj se desh thash kurv për pak. Unë këtu ti futu ame ti si pronarja ime, futu ame, kush jeti me më thënë mu futu ame. Mund të thush, a do futesh ame? Mund të thush edhe të lutem, futu ame, të futem pjell motrës tate. Se që e ke dhe gotë, vjen turp me të sha. Faleminderit Futu ame, kush jeti moj pronarja ime futu ame. Po pra duro më se do futem, duro të maroj herë kët, edhe Po një like. Ça gjoksi, po ça gjoksi. Po ku e shef gjoksin mor kar, ça gjoksi kam, se s'kam bë as palestër asnjë gjë. Rrot kari. As lloj palestre s'kam bë. Po një like, ecë më. Ecë më like. Po, tashi po përfiton ju rëpshima se dha urdhër bosja, thot futu ame. Po tha bosja futu ame direkt. Jo ti o kar thot kjo. Po kjo i komentote ajo rëpshim. Ça gjoksi jo te unë. Ça gjoksi thot kar. Dil komentote ajo. Rrot kari. Ça gjoksi thot tu te live im. Faleminderit edhe çuna për follow. Carlo, mos Carlo. Po jam me, me thënë drejtën, jam si ti pederasti, me thënë drejtën mos me trejt kot jam se ta kam shi. Ta kam shi babi mbyll, e kam fut babit llapën mbyll. Ta kam marr babit, ta kam thyn karrike kështu mrapsh, e kam kap bythën kështu me me këto dy gishtat, edhe ja kam rapshim ti pederasti. Ta qift pederasti motrën. Snipe dikush. Qa plane kishte për live sonte? Ha? Qa plane ki për live thash? Tall pa karin, qa plane kam kry live, diti. nuk bëj më, je goca parë që po fus live, se nuk fus më se e du i gocë tashi. Nuk them që jam i dashurum, Nuk më bëj kot si dashurumi i shekullit, po e kam qejf i gocë edhe e kam shumë xhan edhe s'du ta mërzis. Edhe pse futem kështu live me goca, ja, me ty, për shembull i qiva robt, më thash do të qi ty, do të qi tjetër, do të qi treshe, kush e di ç'a menon, po e di që tall karin unë s'i ngel hatri. Se mos A e kupton? Veç ty po të fus goc, veç e kam respekt se je gocë e mirë. Me rob shtëpi, asnjë gocë tjetër nuk fus, asnjë kurv tjetër, me rob shtëpi, veç se je gocë. Asnjë kurv tjetër. Edhe në, okay, thank you, Grec. Jo, më fal, fal. O, o, me, o, Milan, me rob shtëpi më fal se thash pa dashje, për zotin, jo kështu në kuptimin e keq. Ça kar jam, flas kot kot në herë, se di ça kar jam. Ha? Ça kar je. A jam, a, a, e, a, man, më thuj të vërtetën, po të vërtetën ama, se si Nuk goci. më të qajt, s'kam dash më të qajt në herë, atë qaj Jo, pak, atë jo, jo, qaj jo. pak, Për atë qaj për familje, jo se ngel hatri, një sekond, do të thush vetëm këtë. Po edhe po mu? Ju, të kërkova falje se ta thash pa të keq. Ju gocat që jeni te live im, edhe ti Milana, thoni të vërtetën, a jam kar ajo? Të vërtetën. Komentoni veç gocat edhe ti Milana, a jam kar ajo? Mundem me të qajt, për zotin, s'më vjen me të qajt. Veç më thuj po ose jo. Si që thonë gjithë gocat, po, po, hajde t'ju hyj n'pill, hajde t'ju hyj krejtve në pill. Rëpqie, ha, ja, futa karin. po jo ti o shpëtim, o kar. Që, nuk thash kar ty o shpëtim, që ke thënë ti shpëtim? Ah, më fal, më mendova se ke thënë po dhe ti. Me zile. Po thot kjo Luiza, hajde të hyjmë pill. Kar me zile thot, çfarë do të thonë me zile? Është, e ke parasysh për shembull? A e ke parasysh kari? Besoj se po. Po. Aty aty te koka karit është një si kjo kapelja po e vogël, edhe e vë për Krishtlindja e vë karit kështu te koka i çik në cep, kështu edhe bi kjo zile, shif ngjoj. Po ç'është ka? Na doli dhe kjo pjell motra këtu me i qiro. Kar me zile, tri. Nuk i thash unë, shkruajnë në komente. Thuj atyre komenteve ropqira me zile. Pyetje herë, o ropqira me zile, thuj. O ropqira me zile, bëni like. E di ç'është Bravo goca ime gango jepi këtu. E di ç'është ropqira me zile. I shkon te shtëpia atyre, i bi ziles jashtë, ring, e dalin gjithë si shtëpi ato. Hello, hello. A ka njeri këtu? Po, po. O Arush, me rob shpije tu më zhgënjy. A je tu ma gjuj Luan edhe hajde hy pak dritare, ma gjuj Luan edhe hajde hy pak tu merremi çik me këtë shoqen. Me jetime. Për kokë familje, nuk e shaj Milanën unë se kam dashuri, po bëj shaka, për kokë tropëve bëj shaka mër burrë, se e du fort, është gocë e mirë. Veç këtë do fus gocë tash, do s'më lë ajo vërtet, shkruan direkt lart, ej, thot. Op, kujdes mikrofonin, ik ju. Po këto kujton se është hera e parë që në fut live. Jo, jo, po ça thua, por se unë e kam dashuri këtë. Flej edhe zgjohem pa i thënë natën e mirë dhe mirëmëngjes njëri tjetrit, nuk flemi, nuk zgjohemi dot. E kam shok, Grecën. O çuna, mos bëni kështu muhabetesh, e preke hunën, preke veshin, ai kishe qi a se kishe qi. Tashi, mos me bë muhabet kot. Kot me të pyet. Nuk jam unë këtu je ti. A ka ndonjë çun që s'do me qi këtë kot për të pyes për muhabet? A është e shëmtume, është gjithë ajo gocë, kush nuk do me qi. Edhe vetë ishte çun ajo thoshte po, du me qi. Se s'është e shëmtume, është gjithë ajo yll, ke qef me pa. Faleminderit Dens. Shumë faleminderit. Ti shtoftë zoti. Ti shtoftë zoti. O Tony London se talim kare ne, talim kare me ne, me ju. Me ju, audiencë, se mos e besoni ça shikoni edhe dëgjoni në internet. Talim kare ne, me ju. O, flamur di Kosova! Me bet 500. Me ty e talli karin, me bet 500. Me pa me ta Veç me këtë tallin kari, thuj me bet 500. Ej. O kara, thuj, nuk është më i greca që keni njohur, thuj në Lushnjë, o kar. Ai është prapë, thuj, po ka rrit mirëqenien, thuj, kara. E Alex Visha bëfsh hajër. Ej, bëni krejt like, o çuna, lej. Na dikush, ha, 2-0. O Alban Nikolla. Shife vetë më atë muhabet, Alban Nikolla. Atë muhabet... Prishe fitoret! Prishe fitoret! Atë muhabet shife vetë Alban Nikolla, veç dje edhe pardje këto. Atë muhabet shife vetë, sa lek kena bë. Shife vetë, dje edhe pardje. Dje edhe pardje. Nuk ka... Bravo. Kush janë 2500 për kar, 2500 janë këto? Veç, veç qinçe janë 1000, veç qinçe janë 1000. Qinçe janë 1000, 1000 euro. Mu deshën nja 1000 borxh, apo mi jep? Jo. Ej, nuk kam asnjë lek, Alban, lek të fundit na. Ro, të motra nuk të reja. Ja, lek të fundit. Kaq lek kam ngel në xhep. S'beson ti? Kto janë ti shokur, por... Ja, ja. Jam një pal, se ka blen temo. Shia rob të shpikleti madh kur kërkon lek borxh tjetri se si thu do ta po as jo. Me i kërku borxh tyre gjithë thojnë po. I thu në njerit privat, vdek familja, kisha babin spital, bëra mamin synet e kisha këte. S'bohet domethënë. Për momentin jena i çik krizë Alban. Jena shumë krizë. Kush është ky këtu? Kush është ky? A është ai që menoj unë? E ikë se desh bërtita se si e tjerë. Kar, nuk që e ke ti. Pas ka hapa drejtë, Leksi ti me katër dysha. A jena... Prishe fitoret! O, Greci. A manëre se desha me bë 10.000. E diti ku me anku për 10.000, atje ku do ankohem dhe unë sa të, sa të mbyll live-in. Çoma walletin dhe do grec, a ti kisha të mija, këto sa të mirë do ishin. Po pse s'më rrini me mu, pse s'më doni fare, unë ju dashuroj, po s'e di pse s'më doni. Ça keni me mu, ça ju kam bë, ça pse s'rrini fare me mu, as nuk s'doni me pa. O Milana, ik ta haj buzën e bukur? Po. Hajde, love you, ciao. Bye. Bye. Dhe i shoqe, thot do qina herë të tre, masaj mrapa, thot ti rri me shoqen, mu ma gjej shok. E doj shok jo Alban. Ti va, ti qia rob do i mi euro borxh, do të me të majtë dhe me lek. Që hapesh byth me ato lek tjere. Mdo koka karit. Koka karit mdo. Kush jeti me këtë adresë? Kush? Se mo jena një që të njoh se ta pallova. Ti hapa letrat. Ti hapa letrat. O alt myrta, o kardër! Mos shajre, pa ik pra, mos fumu karti, ça më ke thënë? Ça më ke thënë, re? A, më ke thënë, re ti, s'më paske sha, I'm sorry, o vlla. Sorry, kushdo që t'jesh. Sorry, kushdo që... Po qeke, vike pak si tip kari kështu, edhe pse qeke me nivel 41-shi. Po ku je këtu ti te live-i... Te kush live je këtu ti? Që ta hape i çik, kush je ti këtu që vike nivel, kush je ti me më thënë më hape i çik? Rrini mirë se ja i hapa librat, e neza historinë. Beto. A ti je o nderim? Çak, o budall, po që... Ore, po mos hajde kështu si idiot, o torollak. Mos hajde kështu si idiot, o budall, se do... Po ça të hapun e të hap, të fusën ty me 2000 veta live, hape, me 41, gjuj Ferrari, hajde. Ç'është kjo hape, unë s'po fus flamur Kosovën, s'po fus Jo se s'po i fus, nuk më thonë se po të thonë hyn ato, s'po fus Eder Pjetrën, s'po fus Albanin që rrin për natë, do vike ti 41, hape, ça hape, ça. Gjuj Ferrari, hajde. Erdhi, ky ky vjen vetëm për të ngul, edhe ikën direkt. Ku je o më i drejti në Shqipëri, o më i miri? Pa e di se me mua ke, po i të folë edhe në telefon. E, me mua. E, pa kam po, jo rëp, ja kisha horë edhe unë që të mjeme. Po. Tek, dy loj, 2 e 0 mbyll live-in. E, pret, ja kisha bo një i mirë, o bish, një i o bish, se po është i mirë me një që kishte një të shaj herë, një të si djali mirë mos shaj, që ja kam qesh me sa të mjeme, o bish, si i kisha dhënë, ja kisha sha mrapa këtë. Ja futa karin, funda e pe. Qa shkardhata, ha, i pa besë. A e pesi shajnë si rëpqima, pa i bëj gjë shajnë, shajnë, o Mojsi. I Po pse ka shkë rëpqima që jo? Po janë pjellë motra, e ke pa robt. Po mos i shash, nuk dum. Me i sha, me i qi mo nuk ndahen më. A ke pasi? Nga ke pa të kam gjetë me 500 vetën, se nuk shaj more. Ore, jo nuk shan, shash kështu kot, Nuk rrin, me i sha kështu do t'ju qi rob thoje rob qira kështu, aty i ke. Ja bëj dhe shë njëri tjetër. Me sha kena bish, dy me po, xhera me dal me nga live. Pash familje, po të rrejta jam, vdekta jo mam, vdekta i ba pash Allahun, futa dy çuna live, njëri 18 vjeç, tjetri 24. Hare rob qira, thash do t'ju qi motrën, do t'ju qi familjen, ai hapi telefonin edhe bënte story kështu. Unë i thoja o rob qim do të qi familjen, ai bënte story edhe kishte hedh story, kishte bërë tag. Gres legjenda, unë të i thënë, o robqirë, do të qi motrën, do të qi familjen. Më kishte bërë dhe ta, Gres legjenda dhe dy gishtat kështu. Ro. Ro, po sh... rob me rob pa rob, kishte edhe. Bisha. A, be dy me xhem me vendosur Moisi, e kam vendos me rob shtëpi do nga ky moment do se boll kena sha njerëzit pa lekë ja qifsha familjen, një sekond. Kena sha rob pa lekë pa asgjë. Nga ky moment ose do të filloj Po, po, do e bëj shamen me lekë. Kush do me u sha për shembull, me i thënë o robqir, 100 euro. Kush do me u sha me rob? Kush do me u sha me robe, me fise, me motër, kështu live direkt 200 euro. Pastaj, paket javore për shembull, sa herë që të hyj live me sha dhe me nxjerr dhe foton këtu. Ti je robqir me majt foton këtu, e ka 500 euro. Dy orë, me majt foton edhe këtu live. O, do të shi familjen, do të shi fisin. Po që Pastaj... trapi ish, ha? Jo, jo, jo. Pastaj Kush a ky Zehiri më bu? Kush a ky? Nëse mund. Kush a ky Zehiri? Pa mos e fut, mos e fut, po që nderim Orina, mos, Zehiri mos e fut, se më duket se është nderimi. Mos e fut pa gjujt, pa gjujt Luan. Jo më bu sa burri mirë ata fus. Jo, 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 ika, ika. Ok, hape. Dhe aty zë. 2 2 loj, 2 e 0. Dal nga live. Po, me me gjujt avion po pa avion. Me avion. Krejt like edhe share, krejt like edhe share, krejt like. Po ta dëri me apo i në me me motor, me të ba por që me nivel 41 ti O Moisi, e di sa e di e jam rrit, Moisi jam rrit, jam rrit shumë, jam bë shumë i fortë në çdo lloj aspekti, si në përditshmëri, si në ekonomi, si në TikTok, si në trade, vetëm si në shoqëri, si në rreth, vetëm rriten gradat. E, ce, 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 si ça dhurate mora sot o Moisi. Rëp Aleksit. Ngeli kjo tjetra këtu tash. Ja pa ka po në në. O dërim, po ti i lohen prej nate. Krejt për dy, për dy, për dy, për dy, për dy, për dy, për dy. Gifti parë për dy, gifti parë për dy, gifti parë për dy. Po të dërimi i lohen prej nate. Dy ditë, dy ditë në trade, o Moisi. Hmm. Sa janë? 5400, dy ditë në trade, dy ditë, dje dhe për dje. Në, në motor, halal. Ej, krejt like edhe share, krejt like edhe share, krejt like edhe share. Ti share, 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 share. Ti meriton atë çonë. Të djalë mirë, tash. Si Alban Nikolli ti dhon dy pikë. Alban Nikolli ti dhon like. Si ka mundësi që ra dhe ky Albani ka shumë nga ekonomia. Në, ka ra, ha? Si ka mundësi? Po përderisa gjun veç lule kështu speca si ka. Ja, shumë në unë e motra. Ça Po, mendime deri ke në më si për këto që kanë përfundu kështu për shembull me famë me kështu Alban Nikolla, Sheiku E, Durrësit. më, Albani s'ka pas famë në jemë, po, veç ka qenë që shdo rretullistën për këtë life. Aha. Sa djali kesh Albani, më, po, sa keshja vetës. O vlla, nuk po shaj unë djali i mirë, djali ke, them për famën, si ka mundsi? Po këtij Sheiku Durrësit si përfundoi kështu ky? Është të bo lek, thot Alex Visha, rëpt e motrën, ato bo seriozisht të zi. Halla, më. E o çuna, ec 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 Nën ec veta ec ec. çuna, nën veta. Futi më po Bravo, nën veta. bravo, edhe tre lule, edhe tre lule, edhe tre lule, edhe tre lule, o çuna, ec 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 ec. Krejt like, krejt like, krejt like. Or lule, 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 mos më na nxjerr nga live-i. or. Kapni më çuna nën lule më po. Pasha Allahun kapni, rëpt e motrën edhe katër. Edhe dy e çuna, edhe dy. Kuj, Ba- si e plotësut kështu, më çuditët. Si ja motrën. Bravo! Nale, nale, O çuna, nale, është për tre, nale, është për tre, është për tre, është për tre, nale. për tre, për tre, për tre, për tre. Nale, Për tre se kena me mbyll live-in, për tre, për tre, për tre, për tre. Tjerë Or se për tre kapën o për tre. çuna! Or për tre o çuna! Hajde Or se për musim tre pa. o çuna! Ha, ma ti bëj këto dy lojë shpejt e shpejt A se ne shef të ai. muaj tyre. Me Ty mpa muaj se Aleksi kam që parë. me mpa Aleksi që jam të lyp ma qiu belan, ha, ma në çuna shpejt e mbaroj dy lojë. S'na lëmë me lyp qiu me i qi belan, nuk na lëmë me loz. Ça do? Jo. Duj Luan, or ti, duj na 1000 euro. Jo po, na 2000. S'na lëmë me lyp. Mirë, po. Na do marrim qafë. Po ty të muaj se edhe pa dorë zot. Ah, si lloj mytje. Ty? Po, po. No, po mujtë sot e di unë e pranoj që mujt. Por nuk bëhet llaf normal që të mujere. E, ma birë, të, të të mujtë të fletë gjumë. Po çuna, keni doreza çuna, jeni 700 veta më borë. Futja më borë i shpërndarje më çun, 700 veta. Të zhyt 700 Albani. veta. Të zhyt Po Albani dek, sa Kolli unë për po famë. dashuria ime që më mbron ti mu. Albani Ta Kolli bëj- ta të bëj zhyt për pullonën, famën. Po dërim. Albani Kolli të zhyt për famën. A shef ka bën dërin, a shef ç'a bën dërim Orina, ka hy ka dalë te live im 7 herë. Dil hy, dil hy ti dali niveli këtu, i gërë drejsh me gjithë nivel. Dil Jo, rëp të motën është bërë gjunë mërë, me desh me Pa, zhyt, ka qa gjunë, gjunë? më, Për ka kokë gjyshin e familjes, dollar. e di për çfarë më ka dalë na qevi nderimi? Për kokë të vllajt, pasha Allah po trejtë, a kam i vlla, qofsha çuni më kurv, mos Unë e kam pafsha respekt gjallë. në motë, edhe mos më ma gjyt Gjo, asin. gjo, gjo. Mos e pafsha gjallë, kur një vetë s'ma ka gjujt një avion i Luan në TikTok. I thash i ditë dhe që aty jam mërzit, i thash, a ma në nderim, a ke zot, i thash, ma merri lojë se më duhet patjetër, miku nga lajmi. Po s'ka pas kartën në shtatë zi. Ta, pa, ta që i mona hyna dil kështu, ver, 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 o, i ko thuj, o vlla, s'ka mundësi, kur thot tjetri, Jo, a, se ka ma, njerëz që s'ka në xhep, tu më kanë gjujt njerëz 30 lëmona, ndoshta i ditë s'ka. Po jo i më kanë- ditë, o plak, kam dy vjet që e njoh s'ma ka gjujt një avion një të vetëre. Një avion. Tash i bisi. Në disha thot, thot të lidh zhivën ty e popullit nën i, i lidh për konopi. Kështu shkruan. Thot të lidh ty Alban Nikollin për veshi. Kush thot? Po s'ka marrë zemër durimi. Shkruan Ndërrim, durimi. a jetë ty- ma gjujti Luana vllai? Thot ju lidh për veshi të krejt me gjithë popull. Është e vërtetë, unë kam besim këtë durim. Po ndërrim, a jetë ma gjujti Luan? Po çuna, merrja marr borë që të lojta shesin prej live ja çuna. Zhunja më borë t'ja marrim që ta Po, vjen flet. gjë. Masi na do. Mi ka zënë gjumi, më, po sa ka shkuar. Je i dobët shumë ndërrim, je ti Mojsi. Kush i do? Pse kujton që të mos e Jo, bëj pret, ti? pret Ja ekspres, shef e po. fonit. Pa rap Shef, shpje nuk, po nuk ke asnjë lloj zgjidhje se me bëva ki me gjujtë unë të torturoj. Uj, 14 fitore o çuna, mos i lini me minutë. Gjuni më çuna në njëri më por 5 sekonda më por. Gjuni më çuna. Mas, na mujtë. Hap edhe një shumë. O sol se. Doja me E, flet. more, çuna. S'ky që nga Alex Visha me adresë falsa, më por s'është i vërtet, tu kujtu sa është Alex. Kisha dal, kisha dalin çik me dashurinë. Edhe i thash do ikit flej gjumë, mu duk vetja si besprem. Shkova pastaj mora kafe, i thash po hyj live. Se duhet me marr leje tash se të shkruan ajo direkt live. Ti the që do të lije. Mirë, mirë, thotë, ok, natën. Rë, vështira është me pas lidhje në TikTok atë zi. Problem. Ja, se është vështirë. Vështirë është për këto që bëjnë kot si ropqime, jo po, ç'ne ai imi të hyn TikTok, po pse moj kurv ti qifsha motra ti nuk rri këtu tu m'pa mu. Si ropqime rri gjithë ditën, s'dashke ti me u lidh me mua, ai ropqime. Ti motra, ju e keni ëndër me u lidh me këto, po leja ç'a bëni si varigariste, si kurva, si Jo, ja u jo, qifsha e ro. kanë ëndër, e kanë ëndër. E ja u qifsha familje rrencave nëse ju 80% unë keni shkruajtur dhe keni bërë mesazhe tu send. Tash do më hani karin, as nuk do më shkruani më se duhet përgjigjet ajo. Mirë. Po jam karë dhe Mojsi, ja japun passwordin në Instagrami, TikToku, ma kari më i them na. Unë straktoj që straktoj, as më rrohet kari hiç, na i them, merre. Shumë mirë. O në një shpuka! Shumë mirë. Shumë mirë e ke bërë këtë motrë. Që je shumë i dobët të zjesë. Unë? Bërë këtë motrë. Po, më Kështu që Për kokë familjes nuk e xixa. Çoje 2000 pikë, po sa çova 10000 nuk hy më në TikTok. Çoje 2000. 2000 unë? Po, po të po se çova Po, 10000. qenë lishtat. O çuna, gifti i parë për dy. Po çuna, krejt share, krejt share, krejt share, krejt share, krejt share, Gifti i parë krejt share. për dy, çuna. Share dhe Futi më like, share borin dhe like, share dhe like, share dhe like, share dhe like, share. Share, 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 share. Share krejt, share krejt, share krejt, share. O share krejt, o share. Ec, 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 ec. Nën veta çuna, nën veta. Kapni më poshtë lule. Jo kam shumë besë zotin, po si kapë. O çuna, nën veta. A jeni të bë krejt like edhe share, o çuna. Nën veta çuna, nën veta, nën veta çuna. Po, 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 edhe dy, bravo, bravo, faleminderit. O çuna, futuni me lule, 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 Tani. lule, lule. Ec, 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 Po ec, zhune ec, një ec, dy ec. lule më borë si ka robota, se si nuk zhyn robotat lule. Po qa robotash ka 1800 Që veta o vepronin më si tani, doda. gifti i parë për dy. 1800 veta o më si doda. O dek, E, ma, sa po, unë se që ma. shpërndan ti live-in, moj. O vdeksha unë më që shpërndan ti live-in. O shpëtim karderi, gjuj i palë sutjena. O, po, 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 godis një çuna për dy, për dy, Për dy, për dy, Futë për më dy, në për njëri, dy, s'po di për la dy. shit. Faleminderit, o, mos fol, mos Njeri, qesh. futu njeri, futu njeri, futu njeri. Futu, për dy, Ec, për dy, ec, o, ec, Julian, ec, ec, faleminderit. ec, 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 Për ec, dy, ec. për dy, për dy. O, Ai, çuna, shqiptar, futë më në mos njëri, po s'po di dhja zhiven, më O kis. dorvisha! Jo, s'gjon gifta i nani motër. Respekt për dorin, po nuk gjon. Dori është karderi. O, çuna, për dy. S'ke nevojë me gjujt as gift as gjë, veç të vit thoj mi mrama ju e burra i ka thënë krejt, ai ka gjujt me Po. gifte me ç'a dush ti. Ec, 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 ec. O, çuna për dy, më burr. Futë më burr në njëri lidhja Krejt like, krejt like, krejt like, krejt like, krejt like, krejt like, krejt like. Shumë dobët jemi. Ka gjë bau bau, fake real, prapë e njëjti muhabet është, si të jetë fake, si të jetë real. Edhe po të ishte i vërteti prapë njëjti muhabet, edhe fake-ut prapë njëjti muhabet. Po zhuje më për herë dysh më Marina. Tankshin Miza. Je shumë i dobët. Mos lini me na marrë këtë lojë, më, por a keni zot mos lini me na marrë këtë lojë. A e ka bishte ty të kam për doreza, për isha të utan E, dhe ne mos, mos lini me na marrë këtë lojë. Ty të kam A, për marrë doreza. çuna mos lini me marrë këtë lojë, për zotin. Ta kam për doreza çuna. Shtat Shqipnisë i kam për doreza. U kam mujt Alex Vishën, imagjinoj këta të tjerë, ta bish, ta i kam për doreza. Si shkovi i the Alexit në ditë sa i keshi. E I tregova. I tregoj të I thashë në çuna kam mujt Alex Vishën, s'mujt kam ty. Tha, tha, e mujta Mojsin, tha, se më tha, ke mujt Alex Vishën. Mujt e ditë edhe Grecia. Arusha e pas ka kry hallet, o vlla. Qa me thirr Arushës? Arusha ka i dy javë që s'gjun më asnjë pikë. S'kan më borë që janë të bë pushime njerëz. O çuna, krejt like edhe share, krejt like edhe share, krejt, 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 krejt. Ah, mana ka njëri me marrë këtë lojë. E, shtypeni pak ekranin gjithë, ju që s'm keni follow, ngjoni vetëm një sekond, s'kena kohë. Ju që s'm keni follow, ma bëni një sekond follow, një sekond, Po, të edhe na shtypni njoni, ekranin çuna, këtu më thonë, pa dalim 5 herë. Se vesh me tre piksha e zej. Bravo, ec, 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 ec. Vesh ma bëni follow dhe shtypeni ekranin. Ec, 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 please. Ec, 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 shtypeni ekranin. Ec, e kapëm, e kapëm, e kapëm, e kapëm, vesh me tre piksha. E kapëm vesh me tre piksha, e kapëm vesh, vesh ma Qa tre shtypni pikë follow. janë të gjithë gifte më borë, qa tre pikë. Foto edhe një nga çuna, për zotin, foto edhe një. Po, solo spens! Edhe një, edhe një, edhe një, edhe Foto njëri, në edhe njëri, njëri, edhe se njëri. kam fonit, o Edhe çuna. njëri, edhe njëri, o Çuna çuna. më zhive në A, një. mër, fut edhe një aman, mër, por fut Kush edhe e dëron të më. 700 pikë duhen, 700 pikë, 700 pikë. O Stop! çuna, foto në njëri më borë. Pa e, ka besë, të të kam për doreza, thash. Pa e. 115 dorë. O Mejsi, Në, një në. një me një pa i le. Jo, do finale, do finale në në motrë, po e. Në, A do dhe finale? E, më thash ti të lam lënë e parë sa për A shef. do dhe finalet? Po, po, finalet, atë. Share çuna, share, pash familjen e Bëj çuna pak i share, share. bëni krejt share, krejt share, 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 o çuna, share, share. Krejt share, krejt share, krejt share.